Për shëndetje ju njohi me horoskopin ditor, 25 mars 2024, para shikimi astrologjiki ju edhe. Dashi, duhet i lini pretendimet për ditën e sotme, në të kundërt do të humbisni një kontrat shumë të rëndësishme për ju, ose përdor një sharmin të uaj dhe du tjene të gatshën për ndryshime. Demi, gjdoherë që do të merë një projekt punë të rëndësishme, do jetë me shumë ko për të shqetsuar për partnerin, mund të lini në hije, por nuk do tjetë zjedhja e duhur. Binyakët, ju gjithmon do të gjeni gatë shmërin për njerëzit që t'ju ndihmojnë dhe suportojnë, do të njerë t'ju thonë dhe jo, për mosu atësaroni dhe duhet i kuptoni. Gafordja, dilni shumë mirë dhe siluni me mirë me njerëzit për të cilët ju rethoj në komunitetin ku ju jetoni dhe vazhdo një kështu pas ishve vetë me mënyrë për të esu për para dhe të keni punë në duhar. Luani, i një marë më shumë se të gjithduhet me gjyre të uaja personale dhe keni lonë bazdore punën, këthej një vëmëndin atje, për kushtohuni pasi në të kundërt mund të humbisni. Virgjeresha, sot do tjetë një dit e i qetë, ngrohtësia e së cilës, familia do tjetë shtypëse dhe do të bisedoni me një qështi që do t'ju mundon të prej kohësh. Jini në rrugën e duhur, pasi familia jo vetëm që do ju supportoj, por do t'ju një mojë shumë. Peshorja, Nëse keni diko të veçanë që ju jepë këshillat të vlefshme, atëherë sot do tjetë momenti i duhur për të vrapuar të ka i dhe të tregoni regoni gjithë shkaj që do t'ju shqitësoj. Akrepi, jo gjdo herë keni një problem dhe duhet a këtjeni në një tragedi. Njërëzit rretherotul ju kanë dëgjuar me ankesa tuaja, por gjithashtu dhe për situatat më të parënsishme për baloni disa ndryshimin jetën tuaj. Pa humbur kohë do të vijë me shenjë tjetër zodiakale që është shigjetari. Për ju të dashur shigjetar parashikohet një ditë intensive e cila në fakt do të jetë në kuadër të integrimit për zhvillimin tuaj. Britsiapi Do të kaloni një situatë të vështirë financiare, pra në iso të duhet të ishtë një dorë nga shopping, i të pruar si dhe si të shiu e imisuar e zakonisht për të bërë. Ujori do të keni luhati humori gjatë kësaj dite dhe nuk do t'ju pëlqejë asnjë nga këto gjëra që ju do të thoni apo dhe të tjerat që do të thoni uh, për emrin tuaj dhe do të jetë diçka e pasakontë. Do të keni një udhëtim i cili parashikohet të jetë për sferën profesionale dhe do të jeni i mirë pritur nga personat e tjerë. Peshqit, përpishoni të merë më serozisht anën tuaj uaj profesionale dhe pak më serozisht atë personale. Nuk e zjedhja e duhur të janë ashkaloni i diturime të uaja për kundrazi